Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Un jam Krishnik Osmani, u flas nga këtu, mirë se takohemi sërish në emisionin në podcastin tim Puls 7 këtu në NTV Televizion. Shpresoj të gjithë të keni kaluar festa të gëzuara, me që kemi patur edhe Fitr Bajramin, festën më të madhe të muslimanëve në mbar botën. Përfitojmë nga rasti edhe një herë të ri përsërisim urimin ton të thellë dhe të ndjerë për gjithë besimtarët gëzuar edhe njëherë festën e Fitr Bajramit, qoftë kjo festë letë sjellë më shumë paqë, dashuri, harmoni për gjithë antarësinë e kombit dhe të gjitha mirësitë e Zotit letë ambulojnë këtë popull halle e madhë dhe të gjithë popujt e botës pasi jemi të vetëdijshëm se jetojmë në kohra të vështira, në kohra të rrezikshme, në kohra të cilat pa diskutim kanë nevojë për mendje njerëzore, për angazhimin njerëzor, por kanë nevojë pa diskutim edhe për një përkujdesje të madhe hyjnore, pa cilën ne nuk do të mund të bëjmë dot asgjë. Ndaj të gjithë bashk duhet lutemi musliman, krishterë, pa dallim feje, krahine, ideje, bindjesh politike, të bashkojmë të gjithë arsenalin e mirësisë që kemi në përzemra, të bashkojmë të gjitha ato piklat e mirësisë që mund të fshihen ke zemrat, mendjet dhe shpirtrat e secilit prej nesh, t'i bëjmë ato bashk dhe të gjithë bashk një aleancë ndërnjerëzore, pa dallim feje, pa dallim përkatësie, të përballemi me rreziqet e mëdha të cilat na i dikton koha, na i diktojnë keqbërësit e mëdhej, na i diktojnë njerëzit e ligjë dhe të këqi të kësaj toke, të cilët kanë një armiqësi të hapur me pjesën tjetër të njerëzimit. Ne duhet bëhemi gati dhe të gjithë bashkë të grumbullojmë energjitë tona, shpirtërore, intelektuale, mendore dhe duke i bashkuar këto energji, të përpiqemi të afrojmë qiellin sa më pranë tokës, mirësitë e qiellit të afrojmë sa më pranë tokës dhe të gjithë bashkë të grumbullojmë këto energji pozitive që i diktojnë këto ngarkesa pozitive hyjnore dhe të gjithë bashkë të bëhemi gati për betejat e mëdha që na presin, qoftë në rrafshin lokal, qoftë dhe në rrafsh universal me të keqen e madhe. Jemi në një botë të vështirë, të egër, të ashpër, të pushtuar nga luftrat, të sunduar nga luftrat, nga dhimbjet, nga lotët, nga tregtarët e këtyre luftrave. Dhe ne sot duhet jemi të gjithë bashkë, duhet bëhemi gati për të parë të keqen në sy dhe të për të mos ju larguar asaj, për asnjë arsye dhe për asnjë llogari tjetër. Shumë nga shqiptarët pyesin sot se ku po shkojmë dhe cila është gjendja e Shqipërisë, sepse pjesa më e madhe e kohës e kemi përdorur për të në tentativë për të kuptuar të gjithë bashkë se çfarë është duke ndodhur në arenën ndërkombëtare, që të kuptojmë se çfarë mund të na ndodhë këtu. Sot ka patur një zhvillim, ka patur një bisedë, një komunikim të presidentit Ukrainës Zelenski me parlamentin e Shqipërisë, ka patur dhe bombardime të mëdha që kanë vijuar në Ukrainë, bombardime të mëdha na njoftojnë nga terreni kanë ndodhur atje, bombardime në fabrikën e çelikut, ka patur shumë të vdekur, ka patur civil, 15 deri 20 janë raportuar deri më sot. Ukraina thotë se Putini i ka prerë në besë dhe ka bombarduar ndërkohë që kishte njoftuar një armë pushim pak a shumë që të dilnin civilët. Por armë pushimi me sa duket nuk ka ndodhur. Sot, si që ju kam thënë, do të kemi një të ftuar special i cili do të na flasë për një nga bombardimet më të rëndësishme që është duke ndodhur në politikën shqiptare. Një nga bombardimet që ndikon tek e ardhmja jon politike brenda këtu në Shqipëri. Një nga bombardimet më të mëdha
që po ndodh brenda partisë më të madhe opozitare në vend. Ai është Ibsen Elezi, një njeri I cili ka qenë vazhdimisht aty për të thënë një mendim ndryshe nga kuadrati. Ibseni është rrugës duke ardhur, pasi ka qenë në një transmetim tjetër dhe ne do ta presim, shpresojmë që ai sapo të vi, sapo të jetë gati, sapo të mbri këtu, do ta bëjmë pjesë të emisionit, pjesë të panelit, ku unë do t'i drejtoj ati disa pyetje të rëndësishme për të kuptuar se çfarë po ndodh në këtë vend, se çfarë po ndodh me partinë më të madhe të opozitës, Partinë Demokratike dhe me grupin e ri themelimit, për të matur pulsin e kësaj partie të madhe, për ta matur pulsin bashkarisht dhe për të kuptuar se çfarë do të ndodh dhe çfarë e pret Shqipërinë në këto kushte që ndodhemi në këtë moment. Jetojmë në ditë shumë të vështira, sepse vendi është totalisht pa opozitë. Opozita e shpartalluar në mënyrën më spektakolare të mundshme nuk është një lajm I mirë. Ju ndoshta teleshikuesve dhe njerëzve që na ndjekin nga shtëpia ndoshta mund të thonë që ne nuk na intereson fare kjo politika, nuk na intereson fare se ç'bëhet tek korridoret e PD-s, nuk na intereson ç'ndodh në politik, por ne nuk duhet harrojmë për asnjë çast se kjo politik ka ndikim të drejtë për drejtë tek jeta juaj, tek ardhmja juaj, tek cilësia jetës tuaj. Dhe ne jemi detyruar që të ndalemi ta lexojmë dhe ta shohim me shumë kujdes. Për sa kohë jemi duke pritur Ibsenin, nderuarin Ibsen Elezi që është duke ardhur, shpresoj të mos ketë edhe ngarkesë trafiku shumë në rrugë, do të vazhdojmë të flasim bashkë për pjesën më të rëndësishme të gjërave që janë duke ndodhur në këtë vend. Ishim në Ukrainë, ku thamë që ka patur bombardime, ka patur dhe një zhvillim tjetër të rëndësishëm, si pas të cilit sekretari Amerikan I mbrojtjes ka dalë dhe ka njoftuar se lufta në Ukrainë, pavarësisht se mund të zgjasë, javët në vijim do të jenë shumë përcaktuese për të ardhmen e kësaj lufte. Dhe fakti që Amerikanët thonë se lufta javët në vijim do të jenë shumë përcaktuese, na bën ne të mendojmë se të jemi pak më kureshtar në fakt, se cila do të jetë e ardhmja e kësaj lufte dhe e kësaj përplasje. Ndërkohë që Putini ka prerë në bes si pas Ukrainës dhe ka shkelur marrëveshjen e armpushimit dhe ka bërë bombardime atje, unë pres ndërkohë të lexoj edhe prej jush, ju që nuk na ndiqni në rrjetet sociale, ju që na ndiqni nëpërmjet valve televizionit, pasi jemi tek pjesa më e madhe e kablorëve të vendit, jemi edhe në Artmoshën në Kosovë dhe në Trink satelitor për shqiptarët në të gjithë botën. Ajo që ne duhet të kuptojmë është e lidhur me çfarë do të ndodhë në vendin tonë. A ka më Shqipëria energji apo jo? Shumë kemi shpenzuar energji për të analizuar Ukrainën dhe lojën e madhe atje dhe do të merremi edhe në vijim me atë çfarë është duke ndodhur atje, por ne sot do të ndalemi pak më shumë të shohim hallet e vendit tonë dhe të shohim se si do të katandisemi, si do të shkoj kjo puna jonë. Si do të shkoj e ardhmja jonë, jeni të lutur ashtu si që keni bërë vazhdimisht, ti shpërndani këto video që të mbrin tek një numër shumë I madhë, sa më I madhë njerëzish, në qofë se ju besoni dhe jeni dakord me kontentin, me përmbajtjen e këtyre bisedave apo të këtyre emisione. Ajo që ndodhë është se sot dje dhe në ditët e shkuara më kanë komentuar shumë nga miqtë këtu në Facebook, miqtë e mirë që na ndjekin, edhe në faqen në fanpage-in e NTV televizionit, por edhe tek faqja ime Krishnik Osmani. Ju falenderoj gjithashtu që keni ardhur te kanalet tona në YouTube, NTV televizion në YouTube
dhe Kreshnik Osmani gjithashtu në YouTube, atje do të gjeni të gjitha analizat që i kemi bërë për ngjarjet e shkuara qoftë në vend, qoftë dhe në botë. Është një janë kanal interesante të cilat mund t'ju ndihmojnë të njiheni me materiale të mira. Fakti që presidenti Zelenski ka komunikuar sot me antarët e parlamentit tregon edhe një herë që Shqipëria tashmë është pozicionuar qartë, ashtu siç ka orientimin e saj në NATO, në Këshillin e Sigurimit apo në aleancën e saj me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Simbolika e bisedës së Zelenskit me Shqipërinë është një përpjekje për të në vijimësi të hapave që tregojnë se Rama dhe qeveria e tij janë lojtar më të mëdhej se Shqipëria, janë lojtar më të mëdhej se rajoni dhe është një përpjekje për t'i dhënë një dimension tjetër rolit të qeverisë shqiptare në arenën ndërkombëtare. Dhe kjo është dhe simbolika e bisedës së Zelenskit me Shqipërinë, pasi Shqipëria edhe pse është antare e NATO-s, ajo është një antare e papërfillshme ushtarakisht në aleancën e Atlantikut Veriut, por ky lloj pozicionimi është një lëvizje e qeverisë shqiptare për t'i treguar amerikanëve që ne tashmë jemi në rrjeshtin tuaj, jemi rrjeshtuar me ju, me të gjitha kostot dhe me të gjitha të mirat dhe të këqijat e kësaj pune dhe në një farë mënyre ne presim prej jush që të na shpërbleni këtë. Amerikanët nuk e di se si mund ta shpërblejnë këtë sepse kanë bërë gjithçka deri tani që Edi Rama të vazhdojë të qëndrojë në pushtet. Pa diskutim që ky rrjeshtim i Edi Ramës apo kjo qok e Zelenskit për një vend të vogël si Shqipëria, por i cili ka një pozicion shumë strategjik në Ballkan dhe në këtë në këtë lojë, në këtë fuqinë e ndezur të rajonit, tregon qartësisht se Rama ka projektuar qartë t'i tregoj amerikanëve se në çdo lloj lëvizje apo zhvillimi të pakuptueshëm apo të befasishëm apo të rrezikshëm që mund të ndodhë për arsye të zhvillimeve të mistershme të ardhshme që ne nuk i kuptojmë, ne jemi pranë jush sepse ne i kemi djegur të gjitha anijet, ne i kemi grisur të gjitha kartat dhe jemi hedhur tashmë në prehrin tuaj, por me sa duket është edhe një kërkesë amerikanëve për Ramën dhe për establishmentin politik në shqiptar në përgjithësi, qoftë në Tiranë, në Prishtinë, kemi edhe një kryeministër tjetër shqiptar tashmë në Malin e Zi, duket qartë që edhe nga deklaratat e zonjës Osmani, e cila ka qenë shumë agresive ndaj Rusisë këto kohët e fundit, ka qenë shumë e ashpër, do themi, në raport me Rusinë dhe në qëndrimet e saj, në raport me peshën specifike të Kosovës në rajon, por edhe në arenën ndërkombëtare, duhet kuptojmë se ka diçka që është duke u gatuar sa i përket ekuilibrave të ri dhe sa i përket lojës së re apo ndarjes së zonave të influencës. Amerikanët me sa duket kanë dashur nëpërmjet qeverisë shqiptare apo nëpërmjet faktorit shqiptar në rajon që të pozicionohen qartë dhe prerë, pavarësisht se deklaratat për pozicionimin qartë dhe prerë nuk kanë munguar asnjëherë. Duke qartë se ata kanë kërkuar prej Shqipërisë që ta marrë këtë pozicion dhe të mbyllin njëherë e përgjithmonë llogarit e lojës së tyre këtu në Ballkanin Perëndimor apo tek kjo këto Shqipëri tona, të cilat për hir të vërtetës janë baza të padiskutueshme dhe zonat padiskutueshme të influencës amerikane, edhe pse her pas here është tentuar nga Rusia që të gjej mënyra për të penetruar siç ka bërë në Bosnjë, siç ka bërë në Malin të Zi, në Maqedoninë e Veriut, por edhe në Kosovë. Ky pozicionim i Shqipërisë pavarësisht se vjen për nevoja të lojës madhe strategjike dhe për nevoja të aleatëve tanë të mëdhej që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës,
pa diskutim nuk mund të lihen pa u përdorur edhe nga qeveria Rama për të përcjell mesazh në Shqipëri që lidhjet e mia tashmë, fuqia ime apo un jam një aktor më i madh se sa Shqipëria, un jam një aktor për llogari të tjera shumë më të mëdha se Shqipëria dhe do të duhet më trajtoni si të tillë. Pra ndërkohë që Edi Rama dhe qeveria shqiptare pozicionohen si lojtar të mëdhej pasi çoka e telefonatës Zelenskit dhe biseda e Zelenskit me parlamentin shqiptar dhe ky pozicionim i Shqipërisë në këtë moment pa diskutim që është investim amerikan. Pra amerikanët i kanë thënë Zelenskit të lutem na e merrni pak të Edi Ramën telefon që të heqim çdo lloj të largojmë çdo lloj amullie apo paqartësie apo të përcjellim edhe një mesazh për rusët dhe influencat e tjera në rajon, duke u thënë atyre që shiko se këto janë zona të influencës amerikane dhe janë pjesë e të njëjtës strategji. Siç është pozicionuar Zelenski, nesër mund të jemi edhe ne të pozicionuar, por mund të jetë edhe një mesazh i koduar që Shqipëria në rast hipotetikisht, në rast të një konflikti të mundshëm, në rast të një përplasje të mundshme, larg qoftë, këtu në rajon, ndërmjet veglave të Rusisë, që është Serbia pa diskutim, në qoftë se mund të ketë një zhvillim të pa të befasishëm, apo ndonjë përshkallëzim të shpejtë, tashmë qeveria shqiptare e ka marrë pozicionin që ne do të kemi të njëjtin qëndrim apo të njëjtin rol që ka edhe Zelenski atje. Pasi kjo lufta e perëndimit me kryje Zelenskin, që ka nxjerrë Zelenskin ballore, kundër projektit rus dhe kundër projektit kinez, pa diskutim që është një luftë që do të zgjas pasi ka shumë dosje të tjera, të cilat nëse nuk mbyllen, nuk mbyllet as konflikti i madh atje. Për këtë arsye, ne duhet të përpiqemi ta shohim situatën në kompleksitetin e saj, duhet të përpiqemi ta shohim situatën në shumë dimensionalitetin e saj dhe duke parë se çfarë ndodh rreth e përqarknesh, duke parë çfarë mund të jetë duke u gatuar, duke parë çfarë mund të na pres edhe me pandemin në vijim, pasi ka patur sinjale edhe nga Bill Gates që një virus i ri tjetër i rrezikshëm pritet ta vizitojë botën e kështu me radhë, pa diskutim që na presin zhvillime të mëdha, na presin zhvillime të mëdha, të cilat për cilat ne duhet bëhemi gati, na presin zhvillime të jashtëzakonshme, të cilat ne duhet i shohim me seriozitetin më të madh dhe të mos themi që shiko ne s'duhet bëhemi megaloman dhe të shohim se çfarë po ndodh. Fjalimi i Zelenskit sot, kontakti i tij sot me politikën shqiptare është mesazh i pastër amerikan për rusët që kjo zonë është zonë e influencës time dhe Shqipëria pavarësisht gjithçkaje do të ketë pozicionin e qartë në larg qoftë në rast të një përplasje të mundshme hipotetike këtu në Ballkan dhe pa diskutim Rama do ta marrë këtë zhvillim dhe do ta përdor për veten e tij, edhe pse raporti për të drejtat e njerëzit sot në ditën ndërkombëtare të lirisë shtypit është një raport mbloz ku Shqipëria ka zbritur me 20 vende në renditjen e listës së gjatë të 180 vendeve të botës. Shqipëria është renditur me 20 vende më poshtë sa i përket lirisë së shtypit dhe të fjalës dhe ky është një tregues i keq, sepse atje ku nuk flitet, atje ku nuk ka shtyp, aty ku nuk ka liri fjale, loja është shumë e rrezikshme. Tashmë, ashtu si që ju kisha premtuar dhe si që ju kisha njoftuar, edhe dje i ftuar ju njeriu special, sa po kam rritur në studio dhe ka thyrë të gjitha vështirësit e qarkullimit dhe trafikut. Ai është një njeri jo si tjerët, është një kuksian i fort, luftëtar, i pajepur, i guximshëm,
i thjesht, i qartë, matematicien në stil, konservator në bindje, demokrat i flakt. Është Ibsen Elezi, ka qenë në të gjitha mediat e vendit këto ditë, por jo vetëm, vazhdimisht, ai është, në thonë i zanë qofë se mund të quajmë, delja e zezë, apo delja e bardhë, më e bardha brenda PD-së. Unë kam ftuar sot atë që t'japë për ju të gjitha ato përgjigje që ju nuk i gjeni tek pjesa tjetër e interpretimeve. Ibseni prej vitit 90 është një demokrat që e ka mbështetur partinë demokratike pa kushte, pa asnjë lloj llogarie. E ka mbështetur në ditë të vështira, e ka mbështetur në ditë të mira. Nuk ka pritur t'i hidhen karamele nga PD-ja, por ai vazhdimisht ka vrapuar pas PD-s, edhe në ato momente kur PD-ja ka qenë kundër bindjeve të tij. Ai është Ibsen Elezi, ju e njihni dhe unë e njoh. Kam nderin të ta ftoj dhe ta mirëpres këtu në podcastin tim sot Puls 7 këtu në NTV Televizion. Ibsen Elezi, mirë se erdhe. Ishte nder për mua së pari, edhe kënaqësi që marr pjesë në emisionin tuaj. Faleminderit Ibsen. Unë kërkoj edhe ndjes se jo, ti ke parasysh punë të trafikut. Janë pjesë e jetës përditshme dhe pa diskutim këto janë prej rrisqeve të transmetimit live, të cilat merren parasysh. Ibsen i nderuar, ke qenë në objekt bisede, ke qenë një njeri që ke bërë zhurmën tënde, nëse do ta quajmë në mënyrë të tillë politikisht, jo zhurmë në konotacionin negativ sigurisht, por ke trazuar ujrat dhe ke formuar disa dallg të cilat po përplasen fuqishëm tek muret e brendshëm dhe të jashtëm të partisë më të madhe opozitare në vend, pjesë e cilës ju keni qenë prej vitit 90. Para dy ditësh, para tre ditësh, ka qenë kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike, apo kuvendi i rithemelimit, disa e quen dhe kuvendi i doktor Sali Berishës. Çfarë ndodhi në atë kuvend, Ibsen? Po a u bashkua PD-ja, doli më e bashkuar, apo më e përçar PD-ja nga i kuvend? Është dëmën shumë e vështirë, dëmën ta përkufizosh këtë kuvend. Për shkak se pati një mision shumë të vështirë. Domthonë ajo që ishte gjëja më e rëndësishme në domthonë në këto vite të aksioneve politike ka qenë kuvendi 11 dhjetorit. Kuvendi 11 dhjetorit pas një periudhe shumë gjatë debatesh, pas një periudhe shumë gjatë diskutimesh, kritikash të një grupi jo shumë të konsoliduar, sepse shumica e njerëzve në këtë situata politike, në këtë situata zhvillimesh shoqërore duhet kemi parasysh se oportunizmi është edhe servilizmi janë pjesë kryesore e kësaj shoqërie. Ato që sundojnë fushën. Po, dhe të ngresh zërin në situata të tilla kupto do kuraje, po do edhe një qëndrueshmëri sepse nuk mund dorëzohesh. Do kjo kërkon qëndrueshmëri sepse kërkon një aksion politik që do zgjasë shumë vjet. Dhe ti thyesish i bindur që ky aksion politik do zgjasë shumë vjet. Kështu që unë në 2017-ën, 2018-ën pasi rikuperova një problem timin shëndetësor shumë serioz në atë kohë, mendova që duhet të radhitem pikërisht këtyre zërave kritik që të mundojmë të vendosim demokracinë e mrenshme. Demokracia e mrenshme është një bashkësi rregullave që janë tabu, nuk mund t'i prekësh me dorë. Dhe për konservatorët kjo se e përmendëm më parë është shumë e rëndësishme. Që janë sistemi. Po janë rregulla që janë konsoliduar për një periudhë mira vjeçare, nuk janë rregulla që më shkun men mua ty dhe i vendosim sot për nesër. Pra janë aq të rëndësishme dhe aq të qëndrueshme për një shoqëri që nuk mund t'i prekësh me dorë. Ndryshe ne konservatorët, unë konservator kam marrë dhe e kam kuptuar gradualisht se i bëj pjesë kësaj rrymë, pa ma shpjeguar njëri konservatorizmin. Për shkak sepse të asaj që unë kam konceptuar dhe të asaj që unë kam ndier. Dhe edhe vetë konservatorizmi në vonë, kam fillu të lexoj për qef, e kam pa që kjo është pikrisht pjesë e të qenurit konservator. Më duhet të, më fal, po, për pjesën e konservatorizmit po, që ta bëjmë bashkëbisedim, më duhet të shpjegoj për teleshikuesit tanë të nderuar, unë kam rastis në një kafe me ju, para disa kohëve, dhe kemi qenë në një bisedë me disa të tjerë po, që pretendonin konservatorizmin, po, po.
Por, më bëri përshtypje nga ty, sa po pala tjetër, që ishin djem të shkolluar shumë mirë, sa po pala tjetër deklaruar se janë ateisti, i the, këtu ndalojnë bisedën tonë, se unë jam konservator. Po, kështu ka qenë e vërtetë. Po sepse... Pra, ju e ndjeni konservatorizmin, nuk je rastësisht i konservator. Pra, kjo është e thirrur. Hajde se po kapim në një lokum konservatorizmi se është trend. Jo, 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 se kam. Shi, këto të fushë, domethënë të linjës ateizmit, domethënë unë nuk jam fillu në herë smirë firkit e koncepti ateist, tamam, tamam. Po, ajo që du të them unë është se këto mundohen të shpjegojnë edhe nga ana shkencore, gjëja që këto si e kanë si konkludim shkencore që nuk ekziston, po, nuk ekziston njëshi dhe zoti. Në fakt, kjo është konkluzion shkencore që ekziston. Pra sa më shumë shkenca thellohet, aq më shumë e kupton që ekziston. Po se këto janë dhe themele të konservatorizmit, kombi, zoti, ushtria dhe familja. Dhe familja është një koncept që është konsoliduar që nga koha e grekëve të lashtë, po e themi ne. E bëra këtë ndërhyrje për t'i shpjeguar teleshikuesve që Ibsen e Lezi nuk është rastësisht. Jo, nuk jam, pra, nuk e kam fjalë. Se kam fjalë për ta thënë se ma tha dikush, ai sa unë në parimet themelore të konservatorizmit, që unë domon që këtu në Shqipëri duhet të jem prezant. Po. Dhe kush është? Është pjesa e familjes. Pjesa e familjes është shumë e rëndësishme sepse është një koncept që është jo vetëm koncept biblike, kuranor, po është një koncept që shoqëria e ka pasur si domosdoshmëri, edhe sikur ta heqim aspektin biblik dhe shoqëror. Shumë bukur. Pra, ne jemi në një sot në një fazë të zhvillimeve shoqërore kur po cënohet pak a shumë. Gjithë fundamenti njerëzor i traditës më parshme. Po, dhe kjo është shumë e rrezikshme. Është fillosh të prekësh qelizën edhe të mundosh të transformosh qelizën në koncepte të tjera, do mund ti ke transformuar gjithë shoqërinë. Dhe është një transformim shumë i madh. A duhet ta lejojmë ose jo këtë? Konservatorët nuk e pranojnë. Qartë. Sepse është një ndryshim i cili konservatorët pranojnë ndryshime shumë graduale, po jo në thelbin e gjës që është vërtetuar për mira vjet. Do mund kë kanë qëndrueshmëri në të gjykuarit në ta dhe në veprimet e veta. Edhe kanë shumë maturi kur i ndryshojnë gjërat, sepse thonë, këto koncepte që 3.000 vrara vjeqare, ti nuk mund të ndryshosh për 10 vjetë. Bukur. Sepse përbën edhe në nënsens logik në thelbin e vetë. Në kuadrë të të njëtës linjë ideologjike cilës ju i përkisni politikisht, keni bërë dhe një deklarat shumë të rëndësishme, që unë kam nevoj me pastërtin dhe sinceritetin tënë që të karakterizon, të masqarosh. Keni thënë, Ibsen e Lezi, që janë thyë regullat e lojës, është pris sistemi i demokracisë në kuvend, janë vjedhur votat dhe ke përmundur dhe emra, të përveçën, filani, më përpara, filani, jo këtë filani. Të fundit nuk kam argumenta, po më përpara po. Po, janë. Dhe ke thënë, po të kishin qënë në një vënd tjetër të botës, do të ishin on burg, on psikiatri. Pa ti ku mendon këta ku duhet ishin? Burg apo psikiatri? Në burg. Po, si pra, rrëmë, burg pa. Më shumë se psikiatri. Po, sepse nuk mund bëhet një grup njerëzish për interesat e veta ta minojnë demokracinë themel. Të shkatrojnë jetën, jo jetën timin e tonë, dhe se ne i kemi hyrë kësaj, po edhe fëmijëve tonë. Nuk të nuk e kuptojnë dëmin që i bëjnë shoqërisë. To që në momentin që e bëjnë këtë si një fenomen normal, si një fenomen që ti mund ta prekësh, nuk është vepër penale, thonë këto. Po nuk e se të minon kombin edhe shoqërinë më shumë se po të bësh të veprim të ultë. Mos ndoshta ne jemi shoqëri i dashur që nuk është, pra, vjedhja mund të shndërohet fatkeqësisht në periudha të caktuara edhe si sport popullor. Ndoshta këtu nuk i bën kujt përshtypje që vjedhja ka fjala vjedhje? Jo. Vjedhja është tjetër, se ka ekzistuar dhe mund të ekzistojë. Po vjedhja e votës është shumë e rrezikshme. Vjedhja e votës. Prandaj thua spital ose burg. Ose duhet të jenë, do mund të marr doktorit thonë këtu janë smur psiqik. Pra, ose nëse janë smur psiqik duhet të përfundojnë në burg. Se shiç ç'a ndodh. Dalin për shembull në mrena Partisë Demokratike. Gjithmonë ka aludime edhe ka pas edhe debate në lidhje me faktin që numërohen ose nuk numërohen sakt. Ka deformim apo nuk ka deformim listash. Po të demonstrohet kështu hapur, siç u demonstru në 2017 në zgjedhjet për rizgjedhjen e Ryrzim Bashës, u manipulum proces verbalet. Edhe në 13 qeshor unë kam pa me sytë e mi se si u manipulim proces verbalet. Dhe këtë manipulim Edi Paloka doli edhe pranoj publikisht. Ne tha gjithë ku pola drejtuese tha manipulum votat. Se pyti gazetare e tha vetëm ti, jo më qatë gjithë bashkarisht. Pra, dëmën, kjo është një
krimi i kryer në grup. Dhe që ndodhë, pse... Pra krimi organizuar. I organizuar. Pse duhet, se Sali Berisha, gjatë aksionit vetë politik, tu duhet kishte stopu çdo gjë. Stop. Sepse ty të ka dalë një problem shumë i madhë për para. Në momentin që ti po flenë për ribërjen e për BPD-s, rithemelimin, që rithemelimi shumë e vështirë për ta bo, po ja quim se... Po ja quim se dëmën është në rrugën e rithemelimit. Dhe ty delë për para që bashkëpunëtor tu që i ke në kra, jenë persona që kanë fut durët në manipulimin e votave. Dhe deklarojnë... Dhe Berisha ka informacion për këto ti mendot? Po si s'ka informacion. Po e dhe deklarojnë, po si mos pas informacion, e deklarojnë vetë Edi Paloka. E pranoj. Po pse Berisha s'duhet nga besojnë ne që kemi 5 vjetë që themi orë kjo po ndodhë. Ne kemi argumenta, kemi proces verbale, kemi shumë fakte. Në fakt, nuk i vetëmi ti, unë kam dëgjuar edhe një nga zonjat e artikuluar dhe të rëndësishmet për Partisë Demokratike, zonjën Haxhik, po, që, e cila ka thonë gjithashtu që po, ne kemi patur probleme me listat, ma dje shprehë edhe zonja Kokalari, edhe pse i shfaqe e qeshur dhe e goxha në e shkrir emocionalisht dhe politikisht me kongresin atë ditë që unë e pash, edhe ajo ka shprehur zhgënjim të madh nga mos zgjedhja e disa emra. Ndalë me në kas të kjoj fundit, po të tregoj situatën për para, dhe mën që nuk i jep shumë legitimitet, ose nuk i jep shumë forcë këti kuvendit fundit, sepse nuk u morën këto me fenomenet negative që kanë ndodhë, dhe fenomenet që u demonstrun më për para. Përveç dy zgjedhjeve të Lulzimbashës dhe manipulimeve, që ishte turpi edhe i Lulzimbashës, po dhe atyre që e kryen aktin e shëmtuar, ishin dy kuvende. Zhurma e madhe e kuvendit të 18 vjetorit, për 1900 karrike dhe 5000 delegat, nuk është vetëm 18 vjetorit. Ky manipulimi turp që ndodhi në vjetor të 2018-s për herë të parë. Unë jam skandalizu. Po në atë kohë nuk isha zërin mediatik, si që kam sot, sot kam më mundësi për shkak se u bë kohë gjatë që unë merrem me këto problematika. Dhe kam më kollaj dal media. Atëherë ngri e zanë thë që si mundet më burë këto njerës, të realizojnë, të apëbëjnë, si mundet të manipulojnë këshu hapur. Se unë po të thashtu në 1900 karike, ullën 4900, unë ty të marro se për i njërën që s'dit numrosh, ose këtu nuk ka vlerë më ajo që themë, vlerë logike. Dhe që ndodhi? Ndodhi edhe në korrik të 2021-it, filma zjedhe Lulzimbashës. Edhe aty në revoltum, që kjo është e turpshme, si të ndodhi. Dhe Sali Berisha e pranoj këtë fakt. E pranoj këtë? Po, e pranoj sepse shkoj u ka përqafe me Lulzimbashën. Bukur. Dhe në atë moment unë publikisht kam deklaru që ky është momenti i përqafja e fundit mes tyre dyve. Ta shi këto do i ngullin frikat njëri tjetrit. Sepse nga ana politike Lulzimbasha po e vriste. Pavarësisht se Berisha deklaron, unë nuk ma do menja që e kuptoj unë dhe se kupton Berisha, se Berisha ka përvojë më të madhe se unë. Po, dhe është lojtari i vjetër dhe i njeh shumë më mirë pra pas skenat se ç'mund të njeh unë, sepse ai është rrit me ato. Tash si ndodhi? Ndodhi që Lulzimbasha filloi dhe e mbroi gjithë këshillin, e rriti dhe e mbroi gjithë këshillin kombëtar. Dhe këshilli kombëtar ishte në dominancë plot edhe kryesia që dolën nga procesi i korrikut të 2021-shit në dominancë Lulzimbashës. Dhe Lulzimbasha në aktin e vetvrasin e vetë bëri me aktin e largimit Sali Berishës në mënyrë të njëanshme, për të rëgu që unë jam i fort. Pra ai mund ta kishte lënë Berishën të shkrije i natyrshëm? Pa tjetër, Berishën ai e kishte, politikisht e eliminoj. Mund ta amortizonte, pra. Është një pikë çuditë, është pikë pyetja më e madhe dhe pikë çuditësia ndërkohë, më e madhe sepse Lulzimbasha e bëri në mënyrë të njëanshme atë veprim. Sepse kishte Këshillin Kombëtar dhe kryesinë dhe Sali Berisha me një vendim Këshillit Kombëtar u zhbote politikisht. Pse duhet nxjerrësh të bësh të rifaktorizosh një person? Sepse Këshilli Kombëtar është një organ i më i lartë, kur ato çfarë do bënte Sali Berisha? Kur ta përjashtonte, ato njerëzit nuk do krijonte dot më frymë. Sali Berisha krijoi frymë sepse ky veprim i Lulzimbashës u bashkangjit 10 veprimeve të tjera të njëanshme dhe nxiti njerëzit e pan Sali Berishën si njeriu në duhur, që të nxisin pikrisht një frymë mrena PD-s që ta largojnë Lulzimbashën. Pra fryma që u kriju nga 9 shtatori deri në 11 dhjetor, që duhet ta ndajmë, ishte fryma e largimit të modelit Lulzimbashës. Emron nuk pyet, emron te deputet, bënte marrveshje me pozitën pa treguar asnjë lloj informacioni se ç'është kjo marrveshje. Domthon nuk mendoj që domthon një politikan tjetëri dy do të arritë këtë në dorë dhe të bëjë kaq shumë veprime në kokën e vetë sa Lulzimbasha pa pyetur askënd.
Dhe ajo që më shqetëson të fakti që Partia Demokratike në atë kohë tregonte në të njëjtën, tregonte edhe se ishte e vdekur klinikisht. Se ishte një trup që këy po ja bën të gjithë eksperimentet dhe këto nuk reagonin. Pra s'kish më antitrupa Partia Demokratike për të reaguar ndaj skeqes. Ky ishte problemi më i madh. Dhe këto antitrupa ja vran bash Lulzim Basha dhe Sali Berisha në atë kohë. Qartë. I pse në lezi ti ju më falni që drejtova me ti, por ndjehem mik me ty. Ndaj dhe të flas. Ju jeni vini nga shkencat eksakte dhe unë ndjek me shumë kënaqësi kur flisni, sepse racio juaj vazhdimisht është e aktivizuar në mënyrën shkollë të menduarit që vjen nga shkencat eksakte. Eksakte, nga skemat e arsyetimit. Skemat e arsyetimit janë sakta. Dhe kjo racio mua më bën që të depërtoj tek racio juaj. Ju kam dëgjuar të flisni për një histori që një plaku i ofrohej paqja, i ofrohej dhe lufta. Është lezetshme. Dhe paqen e refuzonte plaku, refuzonte edhe luftën. Por kur e pyetën plakun se çfarë don, tha duhet tollovia. Tollovia. Shumë e bukur kjo është. I pse në Lezi kur ka folur këtu, ka folur me racion e një matematicieni, pra ka folur me kode matematikore apo me mesazh politik? Ky është plaku këtu në histori. Ky është mesazhi politik. Është mesazh politik. Po, ishte mesazh politik për Sali Berishën. Pra plaku që don tollovin. Sali Berisha nuk mund na ofroj tollovin mone. Kush jemi ne? Ne jemi demokratët dhe pjesa e... Demokratët apo konservatorët e djathtë? Unë po them demokratët, konservatorët janë pjesë. Unë mendoj që sepse duhet ishin të tillë. Po, unë mendoj që konservatorizmi do zëj vend, sepse nuk e shpjeguaj njerëzve dhe shqiptarëve konservatorizmi. Në momentin që kjo unë këtë e pata pjesën e fundit të fjalës time në kuvent, ju shpjegova në ADN në shqiptarëve ekziston pjesa konservatore, dhe që nuk e shbëri dot as sistemi Enver Hoxhës. Dhe këto mundova t'i japsi mesazh dhe kjo është një rrymë që mund na kthejnë shumë mirë. Pra ky ishte kod politik. Berisha don mjegull. Berisha në këtë moment po krijon tollovi. Pse po krijon tollovi? Po krijon tollovi në faktin sepse është më i fort, është nuk po respekton rregullat të cilat i premtoi. Sistemit. Ja po të them unë një. Po. Domthonjë një element. Elementin e primareve. As në deg nuk po e zbaton as për rastin e kryetarit të PD-shës. Po e di çfarë do të thotë primare. Primaret do të thotë debat. Pra, në qoftë se ne të dy do garojmë, ne duhet kemi pjesën e debatit mbi temat e ndryshme dhe mbi faktin se si ne mendojmë dhe çpik pamjesh kemi. Në qoftë se ne do zgjidhemi pa debat, ne jemi dy manikin. Po. Dhe çfarë ndodh? Gjithë sistemi jon i ngritur në themelin e vetë oportunist dhe servil, ka në dëmën diferenca bëhet pikrisht e elementi debatit. Sepse unë qëfë se dojmë si manikin, pra unë nuk do përmbaj vlera, unë do kemë do ndërtoj karirën ti me dukur servilos. Bukur shumë. Në qëfë se unë jam pjesë e debatit dhe unë demonstroj vlera, unë do e ndërtoj duke vu gurt e vlerave në këtë parti. Shumë bukur. Pra këtu bëhet diferenca e madhe. Tani, që teleshikuesit janë një pjesë e njerëzve që nuk i njohin detajet statutore, kandidimi, struktura. Nuk po futemi, ne po futemi thjesht në parim. Pra të rrim sipër. Po. Tek ajo. Këta kandidatët për të qenë antar të kuvendit kombëtar, pra të këshillit kombëtar. Kush i qon dhe kush i nxjerr ata për të dalë në votim? Doli një element i dytë, transparenca. Domthonë, njerëzit duhet të jenë, domthonë, politikë bëria duhet të jetë transparent me njerëzit. Edhe konservatorët e kanë këtë, sepse duke pas besimin në Zot, ato thonë punë duhet bën dritën e diellit. Po. Po s'u bën dritën e diellit, ato janë nuk janë punë të Zotit, dyshimta. Punë të dyshimta pastaj. Nuk ka një procedurë që u tregon demokrat. Vore nga erdhën emrat për këto kandidat për Këshillin Kombëtar. S'ka asnjë mbajtje sekret kjo. Është një grup i vogël që ulet dhe bën. Që në momentin që këto është një grup i vogël që ulet dhe bën listat, ky nuk është veprim korrekt. Pra, këta që kanë qenë kandidat për të qenë antar, nuk dihet kush e ka provuar. Jo, absolutisht nuk dihet. Dhe kjo e minon procesin që është në themel. Kjo nuk e minon, po hedhje, sepse mund të kenë këto mund të ketë rrugë nga më të ndryshmet se si vjen, me njohje personale, me kërkesa nga deg, po që ndodhë, në qovë se nuk ka një proces i cili tjetë i gjithë ditur nga njerëzit që po merren me këtë punë, kjo fillon edhe hidhijet e dyshimi. Shumë bukur, se nuk bëhet transparente. Ju keni folur dhe për një pjesë tjetër, të cilët përpiqen të shfaqen
si alternativat modelit Berisha dhe keni thënë nuk mundet të citohet Bibla nga goja e prostitutave. Kush janë këto prostituta, Elen? Ipsen, t'ja tregojmë shqiptarve emrat, a kanë emra me i emra këto prostituta, apo janë thjesht fenomen politik brenda PD-s? Njëri është fenomen politik që e dominon gjithë spektrin politik, nuk është vetëm PD. Patjetër. Pse? Sepse këto janë njerëz që kanë ndërtuar një sistem politik që po e varfron. Pra, që nga... prostituon politik dhe nuk prodhon politik. Që po bën? Dëmën, fakti që ky vend për varfrohet, fakti që ky vend për boshatiset, në themelin e vetë, mekanizmi që këto kanë ndërtu është mekanizm i keq. Po të ishte e mirë, këtë vend do prosperonte. Nuk do largoshin njerëz. Sepse largimi i njerëz në mënyrë masive, sidomos i shtresës mesme, pikrisht të tregon që mekanizmin e që kemi ndërtu është mekanizm i keq, që po largon vend njerëzit nga vendi i vet. Dhe tashmë jo vetëm për arsye ekonomike, por edhe për arsye sepse nuk mund të jetojnë në këtë vend. Janë edhe arsye shtresa e mesme kur largohet, nuk largohet. Vrasja shtresës mesme është vrasja e një vendi. Vrasja e fundit, domthonë ky është elementi i goditja e fundit, po goditja e fundit që po i bëjnë këtij vendi. Edhe kjo duhet ndalu. Po. Nëse ne nuk arrim ta ndalojmë këtë, domthonë ne do të shkojmë keq më keq. Mund të shkojmë deri aty sa të cënojmë ekzistencën tonë si kom. Se ti mund të ekzistosh formalisht, po kur ti shkatrohet ADN-ja e strukturës tënde gjenetike si kom, ti atëherë kot ekziston. Dhe këtë du të them unë, kjo klasë politike ka dy element pse ka degraduar në këtë, sipas këndvështrimit tim që unë shoh nga brenda. E para sepse shumica e rregullave dhe e njerëzve, domthon induktohen, po them imponohen nga forca të jashtme që ne nuk i shohim. Ky është një gabim shumë i madh. Sepse unë i kam thënë, më mirë një çoban që e merë nga mali dhe e drejton të ka dashamirësim për t'i bë punë të mirë dhe do pyës njërës të menëshëm, se sa një njëri që mund t'jetë shumë i shkolluar, po vjen këtu me kishë dashin për mos t'i shërbi këti vendi. Se ka thënë dhe Bonaparti, në fakt më mirë një Luan që drejton një ushtri budalesh, se sa një budal që drejton një ushtri me Luan. Po një kjo edhe tamam nuk është, po të vijë njëri që është edhe i shkolluar jashtë, po me keqdashsinë për të kryer punë, interes për të mbrojtur interesat e tjerëve, jo të vendit vetësh akoma edhe më keq. Pra ky është elementi i parë. I dyti ç'është? Është i dyti sepse vetë sistemi që kemi ndërtuar nuk është korrekt siç e përmenda, thashë edhe njëherë ndërtuar mbi bazën e servilizmit, duke mos pas gara debate që nxjerr njerëz më të mirë. Pra këto dy element bashkë bëjnë që gjithë sistemi politik dhe sistemi që kemi ndërtuar ne është sistem i keq dhe jo sistem i mirë. Ibsen Elezi, ditën e shtunë ka patur një kuvent. Ky kuvent i ka shëruar plagët e PD-s apo i ka qarë më tepër dhe ka rritur hemoragjin e para dhe dyta? A e ka tradhtuar Sali Berisha 11 vjetor? Po e ka tradhtuar. Sali Berisha e ka tradhtuar. Tash mund ta them me plot gojën që Sali Berisha e ka tradhtuar 11 vjetorin dhe kjo do të jetë, domthonë Sali Berisha është një figurë politike e fortë, po, sepse është përballë me betejë. Në 11 vjetor Sali Berisha mori përsipër një mision bashkë me G29-at që të ringrejnë Partinë Demokratike dhe të vendosin rregullat e demokracisë. Do pristin shumë shqiptar. Po. Dhe në momentin që vrau primaret, që është thelbi i demokracisë, dhe nuk zhvilloi procese shumë transparente dhe gjithëpërfshirëse mrena, duke vu njerëz me integritet, po furi njerëzit më me pa integritet që të merren mi pikrisht me këtë proces që ajo quhet rri themelim. Albana Vokshi ka 3 mandate që nuk zgjidhet rri, është që para 12 vjetëve kryetare e gruas. Pra nuk respekton asnjë lloj rregulli dhe norme mrena forumit vet. Dhe janë edhe shumë që është kryetarja, po janë edhe shumë tjerë, ty ta bëj një listë ja 20 vetë që janë impliku në këto proceset e manipulimeve mrena Partisë Demokratike. Pra nuk mund tjetë ajo garant për një proces rithemelimi, një falsifikator. Që presupozohet tjetë steril. Kurse, për steril. Dhe qa i kërkum në Sali Berishë? Si kërkum ngrej një komision që tjetë i besyshëm, sepse kjo nuk është vetëm një rithemelim ose një organizim i Partisë Demokratike. Po kjo është edhe një mesazh që ti jep opinionit publik. Se opinioni publik po sheh, kur sheh që ti nuk e bën si duhet, unë besimin dhe nuk kryen dot frymën. Ti mendon se shqiptarët e han? Jo, absolutisht, shohin nga jashtë. Apo thjesht por ti s'mashtron dot rrojën e parkimit tim, rroja e parkimit e ka mundsa e dal mëngjes e pyes, ma je preciz. Thot ky gënjeu, ky zgënjeu, ma tregon fiks. Pra pse? nuk gënjen më shqiptar. Po jo, pse nuk gënjen më? Ky është problemi, pse opozita nuk fiton nëse nuk kryen dot frymë.
Se opozita nuk fiton nëse pse jep jetin model me Edi Ramën. Se un për atë punë thashë, pra, nuk ka shëruar asnjë plak, ka shtuar hemoragjin ku vend. Ç'ndodhi? Rrëzoi Lulzimbashën, po nuk krijoi mund të nuk krijoi dot një frym të re. Pra, këto pretendojnë që të bëjnë një bashkim, e ke pa termin që përdorin bashkim. Po, bashkim mirë, dhe hapje. Po si hapet? Hapja është hapja, është konotacion hapja, i rrezikshëm po, shumë. Po jo, hapja ka këtë, që ti krijon një frym që njerëzit të vinë të mblidhen. Dhe kjo quhet zgjerim. Pra, do të përdorin termin zgjerim i Partisë Demokratike dhe zgjerimi ndodh kur ti hap proces debatesh, pra, proces në rregull. Pra, ti je filtrash. Si ai që ka ndodhur me vetë Berishën që thot un po ky e imi është rikthim. Po, rikthim. Po pra kjo do të ishte për që të rikthehen ke kjo parti, duhet frymëzohen. Patjetër, po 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 ti nuk je transparent dhe po ti nuk je shumë strikt dhe i qëndrushëm pikrisht në këto rregulla, nuk çon këtë mesazh te njerëzit për të krijuar frymë. Dhe ajo që po ndodh është e fundit, ka deklaruar data 22 maj. Me 7 përfundon regjistrimi i kandidatëve, 15 ditë kohë. Për të njëjtën kemi bërë zhurmë shumë të madhe. Do të çuditem si është Edit Hargji në atë komision. Se Edit Hargji ti shboqë pa drejtësi dhe ne në atë kohë kemi reaguar. Kemi reaguar shumë. Edhe tani ka thënë. Kemi shumë ashpër. Kishte parregullsi. Po çfarë ndodh tash? Çfarë duhet ndodh tash? Tash duhet ndodh. Listat nuk janë saksu. Dhe sot u deklaru Sali Berisha në një element që në një element antistatutuar. Deklaron që listat i bën grupi këtu i ekspertëve, listat nuk i bën grupi ekspertëve. Grupi ekspertëve është për të menaxhuar nga ana elektronike, se un jam i fushës. Listat i bëjnë seksionet dhe baza dhe degët. Pra çfarë ndodh? Shkon në një qendër votimi që është seksioni, i verifikon, i sakson, i mbledh dega e sjell në Tiranë. Dhe kjo quhet regjistri i degës dhe regjistri kombëtar. Është një që do një periudhë 2 mujore për t'u saksu me detaje kjo listë kombëtare, që ne po e vujmë edhe sot tek saj. Pra sot tek saj dite. Domthonë e ka pas kohë G29 atë gjithë kohën e mjaftueshme që ta rregullonte, ta riparonte listat dhe të bënte një garë me primare 30-40 ditë. Sepse disa degë janë 80 degë në Shqipëri gati. Duhet të kesh 2 degë në ditë, një paradite, një masdite. Nuk mund t'i përballosh më shumë se 2. Pra do shkosh një paradite në një rreth, një paradite në një rreth tjetër, të bësh një minimumin e fushatës. Dhe kjo duhet ishte lënë çdo kandidati. Sali Berisha ka një detyrim statutor shumë të rëndësishëm, garë barabart. Po nuk mund të jesh i barabart kur ti bën garë që 6-8 muaj dhe un filloj sot. Ti ke një ushtri, un do ta filloj sot ndërtimin e ushtrisë. Pra nuk jemi të barabart. Pra është parim themelor i përcaktuar statutin e Partisë Demokratike që garuesit duhet të jenë në kushte të barabarta, që nuk e respekton dot dhe duke reduktuar fatin, duke lënë 15 ditor e bën të pamundur për kandidatin tjetër. Qartë. I pseni dashur. Do të thonë argumenta dhe fakte që bazohen në gjëra reale, nuk janë hipoteza. Keni thënë se për të bërë politik në kohën e Lulzimbashës duhet të kishe mirë me kunatin dhe me familjen Basha. A mund të themi të njëjtën gjë sot për të bërë karrierë, duhet patjetër të kesh mirë me familjen Berisha? Po shi çfarë ndodhi. Patjetër që elementi i familiaritetit është prezent edhe në këtë këshill kombëtar. Si është prezent? Për shembull, po të shohësh ti ditën që Kuksi s'ka asnjë përfaqësues në këshill kombëtar të zgjedhur. Si rregull duhet të ketë një ndarje territoriale. Kuksi është një ndër 12 bashkitë qendërqarku. Po çfarë ndodh për shembull? Ndodh jo se e kam në gjëun me personat e zgjedhur, se ato mund të jenë demokrat me karrierë, po s'ka lidhje vetëm fakti që e meriton apo se meriton ti, po edhe shtria territoriale është shumë e rëndësishme për një këshill kombëtar. Për shembull, në degën e Tropojës janë zgjedhur 12 me origjinë nga Tropoja. 8-19 a 20. Po kjo do të ketë një proporcionalitet, se edhe vetë ato po ti urrësh tavolinë, thotë do ngrenë dur, do thotë po, vallai duhet të ketë edhe Kuksi. Mund dalin më shumë nga Tropoja sepse mund të janë më të zotë më të afërmum. Po jo 20 knejë dhe 0 këtu. A duhet të kesh lidhje me familjen Berisha sot për të marrë me politikë, siç duhet të kishe lidhje me familjen Basha sipas asaj që ju e keni thënë me zë dhe me figurë? Tashi, nuk është në atë mas sa që ka qenë në kohën e Zotit. Këtë duhet ta themi, se unë nuk është më reduktuar. Është më reduktuar. Nuk mund të gënjej. Por do të vor vetëm. Po ky është element prezant. Është element prezant. Në këshillin kombëtar, për shembull, një grupim familjar aty mund të ketë 7-8 vet. Edhe një rreth ose një, domthonjë gjithë Shkodra mund të ketë 4-5 vet ose Korça. A e kupton? Nuk është proporcionale, nuk është, domthonjë ka një lisi probabël
probabiliteti është një lici, një ligj që Zoti e ka zbritur në tokë. Patjetër. Domthonjë që ngjarjet do të ndodhin, ka një koeficient probabël, domthonjë sa do të deformohet në realitet, domthonjë ka një koeficient i cili detyrimisht duhet respektu. Dhe shtirja territoriale pikrisht ka të bëjë me këtë koeficient. Në nëse Shkodra është më e madhe, nuk mund dalin më shumë nga Kuksi. Po mund ndodhë që të prishet koeficienti, po jo të përmbysësh koeficienta. Kemi 26 nga Tropoja, 1 nga Hasi. Të thotë gjë kjo ty? S'është, domthonë kjo është thyrje gjithë rregullsisë, sepse procesi duhet ndërtohet që të respektohet këtë rregullsi. I pse në Lezi, a mund të bësh karrierë politike në Shqipëri sot nëse nuk je nga Tropoja dhe nga Tepelena, me gjithë respektin tim për banorët e dy zonave? Po, jo, domthonë nuk është kaq e theksuar me kjo tjesh nga Tropoja, se nuk është. Ka ndodhur kjo për shkak sepse ato kanë qenë më aktiv, ëh. Po unë po them që mekanizmi nuk duhet ishte që të lejonte domthonë përmbysje tillë koeficientash. Kjo ka ndodhur se kanë qenë më aktiv ato, kanë ndodhur ose kanë pas më shumë detyrime, sepse po ta shofësh, unë kam marrë një qëndrim sot. Unë kam deklaruar dhe unë kam pranuar rregulla loje dhe persona garant për rregullat e lojës që në vetvete janë njerëz që janë implikuar që herët me manipulimet. Dhe kur unë pranoj dhe humbin me burrni, thonë unë kam humbë, mos u merrni me mua. Po ti në fakt prisje të votoheshe nga të njëjtit njerëz të cilët në korrik kishin falsifikuar procesin e rizgjedhjes së Lulzim Bashës pas tre humbjeve? Unë duhet të jem prezent në mjedis, sepse në momentin që ti je prezent në mjedis dhe je pa alternativën, pavarësisht se ndodhin fenomenet, ti je edhe si letër lakmusi që e verifikon mjedisin. Se ty do të zgjidhin të njëjtët njerëz që falsifikuan. Pse nuk neta në heshtje, unë dhe deri në moment fundit kërkova fjalën, që unë doja t'ju japja një mesazh delegatëve dhe të gjithë atyre njerëzve që merreshin me organizimin, por unë nëse do jem në këto pikpamjet që po i them sot, se po të kisha heshtë do thonin, në disi është ky heshti sepse desh të bëj. Unë ju thash, nëse unë do zgjidhem ky që jam. Përndryshe s'ka kuptim të jem aty. Doni të më zgjidhni me këto pikpamje që kam, më zgjidhni. Përndryshe nuk e shoh, po ç'a ndodhi më vonë, domthon kur u shpallën listat. Për shembull, një person që ishte fare në lista, i shpallur në listat, në listat paraprake, si kandidat, doli i votuar. Kjo ishte absurditet. Për shembull, ishte ky këshilltari, shefi i kabinetit Lulzim Bashës. Shefi i kabinetit Lulzim Bashës deri me 6 mars ka qenë krah Lulzim Bashës. Tash, mendon ti që unë si kritik ose shefi i kabinetit Lulzim Bashës duhet votoheshim më shumë? Ke patur kritika të jashtëzakonshme dhe shumë të ashpra ndaj treshës. Thyret kanë qenë shumë të ashpra. Vokshi, Paloka, Noka, veçanërisht i ke quajtur madje edhe Palaço. Palaço, po. Është më e vogla. Ajo është, domthonë, për të qenë rezervuar njeriu, domthonë kur ti thua Palaço këtu në ti ke, domthonë ke edhe shkallën rezervës mrena. I kam quajtur edhe kontingjent kriminal. Qartë. I pse ne Lezi, mos është kjo t'ia themi shqiptarëve, mos është kjo një luftë kuksianësh për Kuksin? Jo. Lidhe, po që ja themi njerëzve. Po jo, më bu. Pra s'është personale fare. Si ja marrën me Kuksin fare? Unë mora me Kuksin vetëm këtë rast kur pasi i manipulun listat vllajt. Hoqën 450 emra dhe Irelit, po dhe thonin po, thonin pa pikturpi, që unë si unë domun krijova edhe një situatë shumë të këndshme atje, nga që su mora fare me vllajt, thotë ore po ky po e nimon vllajtin e vet apo jo. Dhe unë u ingranova kur fillun edhe e deformun procesin. Ikën gjithë kandidat, lanë delegumin kandidat, që i delegumis mund tjetë kun kandidat, dhe manipulun listat ditën e fundit. Kjo është arsye që unë involvova 3-4 ditë, po unë nuk jam marrë me Kuksin, sepse unë jam shku në 2014 dhe nuk kam dasht me rëmo me Kuksin. Sure. Dhe realisht nuk jam marrë. Kam marrë një qëndrim distancë, sepse nuk kam dasht involvohem që këtë domthon frymën që kam pasur në një farforme ta fus atje dhe ta të përdorë si element përçar, se unë nesër do jem atje dhe nuk kam qejf që unë të kem një person që kam futur përçarin në antarësi. Sure. Kjo ka qenë arsye që unë nuk e kam futur frymën dhe nuk jam involvuar me njerëz atje. Kuptoj. Se do ishte unë s'ka lidhje, unë po ngrej disa çështje parimore që thash edhe një herë dhe rregulla bazik që duhet të jenë tabu që këto po i shkelin. Sepse po shkelën këto, kanë shkelë thash gjithë Partinë Demokratike dhe sistemin. 35 deputet nuk janë përfshirë dhe nuk kanë marrë pjesë në kuvendin e rithëm e limit. A do të thotë diçka kjo për ty? Është dhe një grup i dytë
zonja Duma, zoti Alizoti, e tjerë që kanë ndëjtur Asnjanës, është një grup për 35 deputetës që s'kanë qenë fare aty. Mendojnë që mungesa e tyre është parimore, mos prania e tyre është parimore, apo vjen si rezultat I presionit që ka ushtruar ambasada amerikane? Mund vjen për shkak të pozicionit tyre në vazhdimësi, e para, është pozicionit tyre në vazhdimësi, sepse ato, këto 35 deputet pak a shumë kanë qenë në të rraditur në krahun e Lulzim Bashës. Domthonë, në një farë forme, ato kanë menë pengis kalumes vetë. Duke qenë të ri dhe duke qenë njerëz pa statur politike, njerëz pa statur politike do të thotë që njerëz që nuk marrin dot aksion politik. Ose të mfusësh mund rugby, nuk marr dot aksion për të bërë gol, se si di rregullat, si di. Nuk jam I huaj në atë fush. Nuk hy dot. Se di, nuk e njoh. Po në futboll mund të futem, unë edhe e kuptoj. Po në rugby të mfusësh më çfarë do luajën. Edhe këto njerëz në që këto 35 deputet. Për shkak të karrierës tyre politike, që nuk funksionon siç e përmenda unë më përpara, këto nuk orientuan dot drejt që nga pas 25 prillit, se cili duhet ishte aksioni tyre politik, se kishin ato mundësi për të marrë aksion politik. Në momentin që Lulzim Basha humbi 25 prillin, aksioni tyre politik ishte që duhet tonin Lulzim Basha stop dhe të hapnin proces, dhe nuk do ishim këtë deregje. Pra është pafësi e tyre politike, sepse janë njerëz që kanë marrë mandat. Iku kjo, erdi 9 shtatori. Në 9 shtator, Sali Berisha mori një aksion politik. Dhe këto nuk ditën të orientohen këto për shkak se e shifnin Sali Berishën si personin që duhet rrëzu, ç'a bën? Ju kundërvun Sali Berishës, por ndërkohë Sali Berisha është, domthonë duhet ta pranojmë që është politikan karrierë dhe njëri që prodhon, është mësuar të prodhojë aksion, pra është lojtar. Ato 35 nuk janë lojtar. Ç'mori Sali Berisha? Sali Berisha e pa se cila ishte rruga e vetme e tij. Rruga e vetme e tij ishte të kërkonte demokracinë e mbrëmshme parti, kundra gjithë modelit të thyrjeve rregullave që kishte servi Lulzim Basha. Ishte një alibi për të rimarr PD-n apo ishte një vullnet I vërtet sipas lexitont? Për mua ai e ka deklaruar vetë Sali Berisha, domthonë ato që e mbrojnë këto janë domthonë nuk thon realitetin. Sali Berisha tha me datën 7 ose 8, mos më prekni sepse unë do t'i rikthejm luftës për demokraci, luftës brendshme për demokraci. Pra kur ai thot mos më prekni, se do rikthejm do thot, kur e prekun ju rikthy. Pra i e bëri se u prek vetë. Por ama ditit orientohet politikisht në rrugën e duhur. Pra ai kishte vetëm në rrugë, rrugën e këtyre rregullave dhe parimeve që I theu Lulzim Basha dhe në këtë rrugë që njerëzit demokratët, antarët e Partisë Demokratike ishin të gatshëm për ta ndjekur, për ta mbështetur. Ka nuhatje politike, e kuptoj. Këto 35 u radhitën krah Lulzim Bashës, edhe ishin si thupra që do ndalonin Ortekun. Ndalojnë thupra të Ortekun, dhëtë, sepse në momentin që Sali Berisha u bë pjesë e kësaj fryme që ekzistonte, por Sali Berisha amplifikoi dhe e bëri dukshme këtë rrymë, në datën 11 dhjetor konkludoi. Konkludoi me vullnetin e shumicës dhe vullneti lirë, sepse ato nuk kishin një interes personal me Sali Berishën për ta ndjekur në 11 dhjetor, po kishin vullnetin e vet për të rrëzuar një model dhe për të ndërtuar një model tjetër. Pra deri në 11 dhjetor me foltorët e veta, po edhe njerëzit jashtë foltorëve, se jo vetëm ato të foltorëve, realizuan një proces të kputjes atyre prangave mbrenda Partisë Demokratike, të majtjes peng të sistemit të sistemit demokratik dhe të rregullave të demokracisë mbrenda Partisë Demokratike, kështu që u kputën këto. Dhe kuvendi I datës 11 është rast për t'u përmendur, do të përmendet gjatë në historinë e demokracisë shqiptare. Se si njerëzit që mundohen ta majnë peng nga lart demokracinë, duhet jetë lëvizja për ta thyrë pikërisht këtë pengmarrje. Kjo ka qenë. Pastaj pas datës 11 fillon etapa e dytë. Kjo etapa e ndërtimit, Sali Berisha, atë etapa e rrëzimit modelit ishte I suksesshëm deri me 11. Mori barrë dhe vendime përsipër, duhet ndërtonte deri me 30 prill, duhet ndërtonte modelin e ri. Sali Berisha po dështonte modeli I ri. Dakor. Pra, po ta ndash në dy faza. Fazën e parë të rrëzimit një modeli e realizoi me sukses, në ndërtimin e modelit të ri ju kthy metodave të vjetra. Ju kthy pak a shumë metodave të vjetra që po e demonstron edhe tash. Ibsen Elezi është nga demokratët që mendojnë se Sali Berisha si non grata nuk mundet më të jetë kryeministri I Shqipërisë dhe kreu I PD-s, sepse një kryetar non grata në SBA nuk mund drejtoj partinë demokratike, apo je nga demokratët që besojnë se
Sali Berisha mund të jetë kryetari i PD-s edhe si non grata dhe është në të drejtën e tij për të vazhduar betejën e nderit. Sali Berisha në këtë aksion të vetim politik dhe në këtë situatë politike, brenda Partisë Demokratike, ka vetëm një kundërshtar. Që është? Veten. Veten e vet. Veten e vet. Për çfarë arsye që ta bëjmë pak më të qartë për njerëzit? Pse Sali Berisha ka veten përballë? Vetëm veten e vet. Pse e ka veten veten? Sepse po kush do t'i dal? Mund të bëjë oponencë, po kur nuk mund ta mund. Për arsye se thash edhe njerëz, ai ka ndërtuar një aksion politik 6-7 mujor, është në kulmin e vet. Mm-hmm. Dhe ti që të vi nuk shkon dot në kulm, nuk e ndërton. Që është shumë e vështirë se për një person të ri, po nuk ka edhe stafin edhe nuk ka edhe përvojën edhe nuk ka mundësit për ta ndërtuar aksionin politik Sali Berishës. Mm-hmm. Pra, zgjedhja e një kandidati ka të bëjë me aksionin politik të vetin, se sa i fortë është dhe sa njerëz involvon. Sali Berisha ka involvuar shumë njerëz. Kush mund ta mund sot? Asnjë. Mrena partizë. Pra, të flasim realitetin. Po çfarë bën? Pse them unë që Sali Berisha vetëm kundërshtar ka vetveten? Sepse duke e ditë se i ka gjithë këto avantazhe, fillon edhe çedon të rregullat e lojës, që nuk është e nevojshme për Sali Berishën. Pra, Sali Berisha kur ka premtuar primaret, nuk mund t'i thoje demokratëve që po e premtova gabim ose hoqa dorë. Si hoqe dorë ti? Ti ke 6 muaj që ma premton. Dhe unë kam qef që të shoh, që njerëzit që futën për balë Sali Berishës, të fillojnë gjykojnë, dëmendojnë, debatojnë, sepse edhe Sali Berishës i bën mirë kjo punë. Sepse Sali Berisha duhet çdo person si funksionon me sistem edhe kontrolli. Qartë. S'mund ta lësh askënd pa kontroll. Ai thotë pse në Lezi ambasadores ju i kim, mjaft është mjaft dhe mos i fut hundët në kundët e Shqipërisë dhe të PD-s, apo beson që një partia demokratike dhe partitë shqiptare në kontekstin gjeopolitik ku gjendet Shqipëria nuk kanë asnjë mundësi t'i kërkojnë amerikanëve që të mos i fusin hundët në punët e brendshme të Shqipërisë. Si e sheh ti këtë histori? Nuk futja e punë domën e hundëve në punët e Shqipërisë te ambasadës amerikane nuk shqetëson. Nuk shqetëson. Jo, absolutisht jo. Pra ti nuk bën pjesë tek njerëzit që i thon ambasadores mjaft është mjaft. Po si nuk e ke firmos peticion. Po si jemi ne nga ato që kemi, ne s'kemi asi regull fare, do t'i themi asaj pse erdhe këtu na prishe regull. Qa regull është do prishe? Ka është megalomani e të pruar. Po qa regull është do prishe ajo? Se mësie... ne s'kemi asë gjithu. Po ne jemi të shturur fare, dhe s'na kanë shturur ata. Po ne se ndërtojmë do të vetë shëqërin tonë. Kur ti se ndërtojmë do të familjen tonë pa regulla, thua e pse erdhin prishe regull. Qa regull është prishe ajo? Por, unë i them këta, do më cili ka qenë qëndrimi im. Po? Qëndrimi im ka qenë. Por? Që ambasadorja nuk mundet të dalë kundra imazhit të shtetit vet. Si, ambasadorja vjen këtu të thënë një rregull themelor që është rregulli i shumicës. U këtë e mbylli Zoti Escobar dhe tha kjo na përfaqëson ne. Mimi, dakord, jo. Presidentin Biden, ose kam shi ç'a ndodh. Ne Amerikën e kemi si model. Po. Dhe modeli i Amerikës është funksionimi i demokracisë atje. Po. Momentin që ti bëhesh pal me rregullat antidemokratik, ky është problemi. S'ka lidhje nën grata këtu. Pra ç'a thot? Ambasadorja del edhe thot që un do maj Lulzim Bashën kryetar pa asnjë lloj rregulli demokratik. Ç'i duhet kësaj? Se cili duhet të jetë kryetari i ardhshëm dhe duhet ta mbaj Lulzim Bashën? Jo, ai do të thot po, un jam që kjo parti të funksionojë me mbas këtyre rregullave, sepse ky është imazhi jon, imazhi i demokracisë. Pra dëmi që i bën nuk është se na bën dëm ne drejt për drejt. Po duke të cënu imazhin vet, ne humbasim një orientim. O si ti heqesh muslimanëve Kur'anin? Jan pa orientim. Biblën. Jan pa orientim. Tashi po ti heqim ne. Po ti heqim librin e demokracisë Amerikës, ku ne e kemi si busull orientuese, ky është dëm shumë i madh. Ky është themeli dhe thelbi i gjës. Nuk është fakti nëse ka ose jo nën grata Sali Berisha. Se ai është një temë tjetër që është ka të bëjë drejtë për drejtë me personin. Nërsa kjo rrethyrja e rregullave dhe kërkesa për thyrë rregullat nga ambasadorja ka të bëjë me imazhin e demokracisë. Ju mendoni nëse do të vinë republikanët pushtet do të hiqet non grata? Po këta nuk janë. Apo s'merresh fare me këtë pjesë. S'merrem me këtë pjesë. S'merresh fare. Kjo është një çështje edhe për në edhe pse unë e kundërshtoj në këto veprimet jo demokratike që bën Sali Berisha, se duke qenë edhe nën fokusin e nën gratës, duke qenë edhe nën fokusin e demokratëve, të arrish ti thesh rregullat, kjo s'është dinjitoze për Sali Berishën, por unë gjithmonë kam mbrojtur dy gjëra për Sali Berishën: drejtën e tij për garë
drejta e ti përgarë është fundamentale. Nuk mund është ti thush tjetrit nëse si ke rregullat e paracaktuar. Se po të ishin rregullat e paracaktuar, më thotë ky rregull nuk lejon të futesh. Sepse është statuti. Se thotë po, përderisa ti se ke këtë rregull dhe ti thush nuk garon, ky është absolutisht. Po ti ishte shkruar statut që kush shpallet don grata SBA nuk ka drejt ka absolutisht kryetar, po do i thushë zotri, zotri ke shkel. Po se ke shkel. Po kjo nuk ekziston. Mm-hmm. Pra, unë që kam ka 5 vjet që them gara e lirë, zhvillon procese dhe gara e lirë ngre sistem. Mm-hmm. Kundërt nga ky sistem që këto kanë ngrit për ta kontrolluar. Pra gara e lirë ndërton sisteme që nuk kontrollohen dhe menaxhohen për interesa të caktuara. Dhe unë dal kundra këtij rregulli bazik, urzoj gjithë teorinë time që kam fol 5 vjet. Bukur shumë. Se s'mund ta bëj këtë punë. Por edhe tjetrën kur e do mund cili është argumenti që unë e kam mbrojt. Nën Grata është një barrë rënd politike. Qose Sali Berisha mund mu duke e barë, pas këtë barrë të rënd politike në kurriz, ai është shumë më i fortë se unë. Që aje ta, në mund kjo është mjedisit dhe Sali Berisha, në këtë rast është përfajsusi i mjedisit. Dëtyra jonë është të ndryshojmë mjedisin, dalim të përpunojmë opinionin, dhe dalim të, dhe më dhëmë që të bindim opinionin që është duhet jetë ndryshe. Dëtyra jonë nuk është heqim Sali Berishën, sepse akoma më keq do jetë po tiqet Sali Berisha. Pse do jetë më keq? Sali Berisha mund të marrë një tjetër, një manekin, siç mori Lulzim Bashën në 2013-ën, dhe të lvojmë edhe 10 vjet tjera me manekinin numër 2 të Sali Berishës. Pra është amatorizëm politik ajo që i kërkojnë Sali Berishës. Ik ti se do vim ne. Ik ti të vinë një manekin tjetër. Është Sali Berisha, ik, nëse ti e mund me votë, kur ta mundesh me votë mund. Do janë grupi që ju i citoni si prostitutat që citojnë Biblën? Ato që kanë fyë rregullat dhe flasin për rregullat ato i kanë citu. Qartë, bëro, je i qartë. Ato që dhe ato persona e kanë firmat dhe un në një moment të zgjedhjes pranëtar kryesie do t'i nxjerr të gjitha proces verbalet me firmat e tyre për t'ju thënë, ju që keni firmuar këto dokumenta, të turpshëm s'mund të jeni më kandidat. Je i qartë. Po kërkojmë nga Sali Berisha, nga komisioni i themelit. Te Sali Berisha edhe një, ma mundëm vetëm një element po. Që në momentin që Sali Berisha për Nën Grata ka edhe një mal me akuza, i lindë drejta çdo kujt natyral, natyrë dhe drejt ligjore, që të ketë mundësinë mbrojtjes. Sepse unë po s'pata mundësinë mbrojtje, kështu funksionon sistemi i drejtësisë. Po se pata mundësinë për të mbrojtë, unë atëherë ky nuk është sistem drejtësie, se mund të akuzohem edhe kot. Tashi çfarë avantazhi kryen Sali Berisha me situatën? Sepse deli thotë, më jepni një fakt publik që unë tërhiqem. Unë ka konsumu korupcion. Korupcion dhe për çfarë mund t'jetë akuzu? Pra çfarë avantajji ka? Ka avantajin sepse këto nuk ja materializojnë dot fakt për cilat e kanë akuzu. Në momentin që këti i materializohet fakti, atëherë qonë edhe njerëzit tjerë kanë drejt i thonë tash i stop se tu materializu fakti dhe shi drejtimin tanë. Po ti thush tjetë ti bësh 100 akuza dhe në fund mos të gjesh një fakt që ta demonstrosh tavolinë, si që akuzojnë Albanën dhe shok të Albanës dhe të murdhërë ku e ke faktin. Po. Kanë firmos letrën 4900 veta kur në sal ka 1900, kjo është fakt. Ipse? Pra unë kur e sulmoj tjetërën e sulmoj me një fakt publik, nësa këto e kanë sulmu pa fakte publike. I pse në lezi? Kemi bërë analizë, kemi kërkuar transparencë, të ruhet sistemi, themeli i demokracisë dhe gjitha këto, Sali Berisha, kuvendi, numrat, listat e gjitha, unë jam dakord. Nga ana tjetër, kemi Edi Ramën, i cili është Skënderbeu, as ka zgjedhje atje, ky thot kanë fituar gjithmonë, atje nuk ka as kundërshtar, as zëra, as kundër, as gjë, atje nuk ndodh as gjë, përveç se ky investon në distancë këtë qarjen e madhe. Pa tjetër që mos investon. Ne e pse e lezi bashk, mos pa dashje, duke i kërku Berishës dhe PD-s t'i regulloj mirë këto punët, mos po i bëjmë në i shërbim Ramës pa dashje, jo, që t'i asëqeroj njerëzve. Jo pikrisht, po se ftu... Se kush do t'a mund këtë Ramën, kush do t'a mund Edi Ramën, ata njerëzit janë pa bukla në shpi, janë duke na pa në televizor, janë lodhë Rama Berisha, po këtë Ramën kush do ta mundi? Ky që s'ka asnjëherë probleme brenda shtëpisë, as nuk zgjidhet asnjë. Mos po i bëjmë një shërbim Ramës ne pa dashje, që kërkojmë kaq shumë nga PD-ja? Rama ka një model. Që modelin e mohimit demokracisë mrena partisë vetë fare. Ka një autokraci që ka kalu çdo lloj parashikimi. Po. Është një njerëz që ekziston nëpërmjet një rrjeti të madh që ka kriju shoqata, organizata, media dhe veprimtarie ekonomike kriminale. Sepse
ajo puna e oligarkëve nuk është thjesht punë oligark, është oligark mafioz. Patjetër. Sepse po ti thua thjesht oligark ti e zbut situatën. Po janë edhe oligark edhe mafioz. Pse? Sepse kur ti merresh edhe me pjesën e errët të krimit ekonomik, ti quhesh oligark mafioz. Dhe duke e pas këtë sistem dhe duke pas edhe faktin që kjo Shqipëria jonë po shpopullohet vazhdimisht, Rama ka avantazhin nëpërmjet sistemit ngrehtur që të ketë një shumicë. Dhe ne po i themi që e vetëm janë rrugë për të rëzuet i Ramën është ndërtojmë një model anti-Rama, të kundër të në Ramës. Nësa këto... Pra ti me ndonë që nëse ky model i ofrohet shqiptarve, ata do të braktisin Ramën... Modelin Rama e provoj Lulzim Basha, mund të provoj dhe Sali Berisha dhe dojtë i dështumë. Po. Nuk e ngrenë do të modelit, e në fushën e vet aj. Ai në fushën e vet, ai ti nuk mund ta mundësh atë në fushën e vet me modelin e vet. Kurse si? Sepse ke njerëz të tjerë, bindje të tjera. Po çja çka akuzohet? Edi Rama akuzohet për skandale. Po. Ti marr njerëz me skandale i marr në krah aty. Edi Rama akuzohet, supozojmë, për manipulatori gjithë procesit të votës. Ti marr njerëzit që manipulojnë votat aty. Pra, ti pak a shumë Lulzim Basha, po edhe Sali Berisha, po japin të njëjtën pamje dhe të njëjtën model me Edi Ramën në thelbin e vet. Dhe ajo pse ne bërtasim që redi, unë në këshillin kombëtar në raport me Partinë Demokratike me Edi Ramën thash këtë. Një i mundur që se mundim dot. Nuk e shtym dot, është i rrëzuar Edi Rama. Nuk e shtym dot. Me skandalet, malin e skandaleve që ajnë kurriz, ajnë me zore mbajnë kam të veta. Ti beson kë teoria që këta mund t'jenë bashkë i kanë da skemat e lojës bashkarisht në heshtje dhe mund t'ketë... Unë dyshoj, por nuk kam argumenta... Ske argument? Jo, unë dyshoj... Po dyshon, ha? Po, pa tjetër që dyshoj. Po nuk kam fakte për ta demonstru. Pa tjetër. Me mendi që unë këto që i demonstruj, thëmë ma si bindëm për fakte dhe për... Pra ti si shqiptar, si gjithë shqiptar të tjerë, edhe ti e ke i dyshim t'il që këto mund t'jenë në dhe të marrë vesh. Po në momentin që këtu dominon në këtë, dominon një kast politikan që të korruptum dër vite, lidhjet e krimit gjithmonë bën më të forta se çdo lidhje tjetër. I dashur Ibsen, se po shkojmë. Se është pari, është në themel, kjo është teorike. Pra, çfarë do të thotë? Që këto përveç e politikës kanë edhe ja të them unë një skemë ty për shembull se si në një moment caktuar diku më akuzuan mua, ha se do bëj lojën e Ramës. Po si e bëjmë lojën e Ramës? Unë po kërkoj demokracinë e mbreshtë. Dhe jo rastisht pyet. Po, dhe ja të them unë një diçka. Flamuri shërben Kastratit. Kastrati dihet që i shërben Ramës. Flamuri dhe shumë nga këto njerëzit e PD-s. Këto janë lidhje që ti i fakton. Po patjetër që i fakton. Tjetër, po flas kot. Po e thash, e tham që e di që është kështu. Tjetër. Nëse se di unë smyll gojën, si në rastin që më kërkove dhe thash jo. Po. Tash ti, si mundem unë që kundështoj pikrisht këtë sistem, tiem se më akuzon edhe kur u bë protesta. U flamur noka në parlament për të mbrojtur interesat e Kastratit dhe tha këto njerëz janë të shitur te Edi Rama. Ne po heqnim traun, më si mund të ishim të shitur ne? Ne e bëmë mudri dhe Edi Ramën. Për bën sens kjo, do mund imagjino ku shkon dhe çfarë tenton. Tenton të deformoj logjikën dhe të çojë mesazh të deformum të kuksian që mos çoheshin, të ishim traun. Dhe të nesëm na thonte po dështonte, ja këto ishin njerëz të Edi Ramës e bën për show. Sa kjo skema. A kupton sa e turpshme është ajo? Kjo skema me njerëz. Çfarë do të them? Që fakti që flamuri që organizon ose Albana dhe këto që organizojnë rithemelimin e PD-s, janë njerëz që i shërben Kastratit. Kastrati i shërben Ramës, çon lidhja që këto në një far forme ato lidhjet, ëh, që thetje mos kanë lidhje. Kjo skem tregon që këto kanë lidhje, po se sa dhe si e qyshu nuk mund të ta argumentoj sepse nuk kam fakte. Unë duhet them këtë, ka një pjesë e madhe shqiptare, ky është vend i vogël në fakt dhe këtu nuk fshihet dot asgjë me këtë. Këtu njihen gjithë kujt janë si janë, çysh janë. Ka një pjesë të madhe shqiptarëve i pse që kur sapo kam njoftuar që ne do të jemi bashkë, do bisedojmë për këtë pjesën e konservatorizmit, ka ndërtuar paralelizma mes emrit tim, tëndit dhe shumë të tjerëve që pra po bëni betejë, po bëni përpjekje etj. Këta njerëzit që janë, si më thënë, të pa interes, janë lodhur Berisha, Meta, Nanorama, Berisha, Meta, Basha. Ju si Ibsen Elezi, në qoftë se ju nuk do të çani dot më këtë lojën aty brenda, do të vazhdoni një betejë në konservatori brenda Partisë Demokratike, apo shqiptarët konservator, çfarë duhet të presin për Ibsen Elezit? A ka një formulë shpëtimi? Jo, unë mund një formulë që konservatorët i këtij vendi, si më thënë,
të gjenë një formulë për të përballë me këtë establishment? Dëshira ime, po, përderisa edhe kanë shtrat në Partinë Demokratike, që Partia Demokratike thënë konservatorët t'i hapte dyert, se si ajo hapja që diskutuam ne si është. Ke njerëz publik sa duhet që luftojnë për këto kauza. Ke njerëz publik që luftojnë, domun në fusha të ndryshme për çështje të ndryshme sociale e tjera me radhë që ja kanë përkushtuar jetën pikërisht oponencës që i bën opozitës, që i bën qeverisë dhe mbrojtës tyre kazave. Njerëzit që duhet afrohen Partinë Demokratike janë pikërisht ato njerëz që kanë ndërtuar aksione, se në fakt janë aksione politike ato. Pra dhe ju... këto njerëz që janë publik dhe kanë ndërtuar me iniciativat e veta dhe grupe ndryshme, këto i duhen Partisë Demokratike. Pra... jo të marr njerëz anonim. Pra ti mendon që të gjitha energjitë konservatore duhet të formatohen brenda po pasis. Jo vetëm konservatore, po që janë për afërta dhe e pranojnë. Patjetër duhet. Po këto nuk po e ndërtojnë kështu, këto nuk po marrin rrymat që ekzistojnë. Po janë vetë kriju. Po në qoftë se Berisha dhe lojtarët që kontrollojnë sot Partinë Demokratike nuk do ta lejojnë një gjë të tillë. I pse Elezi do të vazhdojë betejën apo do të janë dy rrugë. Nuk ka shumë. Rruga e parë është unë do shon në momentin që këto do e bëjnë hermetike dhe do mundohen ta kthejnë Partinë Demokratike në një parti të vogël për të rritur interesat e veta. Unë do e shoh veten jashtë çdo lloj mundësie, sepse deri tash me shumë sforcë unë kam këmbgul dhe kam menduar që ka energji të brendshme Partia Demokratike për të ndryshuar gjanat. Po në momentin që unë e shoh që sfundmi këto do ta ndajnë një cop Lulzim Basha, një cop Sali Berisha, një cop Dometen, e demokratëve Dometen që s'do e shohin veten askund, atëherë e vetmja alternativë jo që kam qef ta marr unë si iniciativë. Po e vetmja alternativë e këtyre njerëzve është grupohen dhe të krijojnë një formacion të ri konservator që i mungon klasës politike shqiptare. Nëse ky formacion i ri konservator që i mungon klasës politike shqiptare realizohet nga një grupim njerëzish të njohur, serioz, dhe një bashkësie, unë këtë e kam kërku edhe shumë më përpara, kam thënë, duhet bëhemi bashkë dhe të krijojmë një diçka të re. Pra ti i thua shqiptarëve që po presin nga këta luftëtarët e mëdhej konservator dhe të djathtë që po djathtë konservator, po. Ta shqip se jam unë konservator, unë bashkëpunoj edhe me njerëz të me ora, mund të jetë dhe i majtë që ka simpati për ty. Po mund të jetë edhe i majtë dhe... Kjo punën e elektorati gri që s'është asgjë fare. Kishte punën e të majtës këtu e kemi mundu ta majmë skalionet e hershme të të majtës. Duhet ta ndryshojmë. Njerëz ka shumë familje dhe njerëz Partinë Socialiste që po dalësh ti me konservatorë, e votojnë frymën konservatore se gjejnë veten e vet në themelin e kësaj filozofie. A kupton? Dhe kjo më intereson mu. Pra po dalë fryma konservatore reale me teza reale. Pa tjetër që shbën edhe të majtën edhe shbën edhe këtë strukturën pseudo-djathtë që do ishte në rastin e izolimit të saj. Ju keni thënë që ata nuk ikin vetë. Jo, si ikin vetë, absolutisht. Si të tikin, si ikin nërshët? Asë njëre, keqja nuk largohet. Duhet largu, si? Pa, kjo largohet në përmjet organizimit politik, alternativës konkrete, këmbgulljes dhe qëndrueshmërisë. Sepse kjo do njerëz që do sakrifikojnë. Për shembull, ti... Më falë se du drejtova me ty, se shimë shimë shëshore si unë si ti. Ke një rrugtim, unë usë maj menë se sa vjetë të bonë. Ke një rrugtim. Nga 10 vjetë këshu i rrështë. Po që të pakësin që të njekun që je i qëndrushëm pikë pa mjetë tua. Dhe kjo të regon që ka njës qëndrushëm, si ty, si tjetëri. Ka sa zangurin, supozojmë. Për pjesën e, ose ka një tjetër, po të marron shembul, ose Altin Gogja, ose... Kastrioti. Ka shumë. Ka njerëz që Çipi, Zirkondisha, Zirkoni e tjerë me radhë. Pra janë njerëz, ka shumë se si përmend mos na metet, mos po. Janë shumë njerëz. Janë shumë që po këto që rri që i njohin që mbiet harxhë kohë më shumë. Po di kërkojmë shumë diës që mund të jenë edhe më aktiv se këto bile, edhe më konsoliduar në atë luftën e vet. Po të bëhen gjithë këto bashk dhe po të mlidhet gjithë kjo energji bashk. Patjetër. Ti mendon që krijojnë frymë? Po si shkrim frym, sepse të në shifëm, për të kryu frym nuk mjaftojnë dy vetë, du të mjidhën shumë. Pa diskutim. Shumë rryma, shumë njerëz dhe njerëz me integritet që kanë të regu. Dhe po t'jen këto që kanë të regu që ndushmëri, ka që vjetë, njerëzit kanë besim, prita dhe se këj ka të dhanë provën që kësi lunë atë pikpamjeve të veta. Unë me timin kam dhanë provën që kam pak të në disa vjetë që nuk i lujë këtyre pikpamjeve, tjetëri. A do jetë për të bëhë bashkë, për të kryu diçka tre. Duhet se cili duhet heqë dorë nga diçka dhe të mblidhet
dhe të krijohet një frymë konservatore, kombëtare, një parti e mirëfillt, e cila po them unë që për një periudhë 4 vjeçare do sillte ndryshim të madh. Sesa nuk mundem, se s'mund të bëj profeci, po do sillte ndryshim të madh. Në 29 prill të vitit 2018 ke dal para kuvendit PD-s dhe ke thënë unë nuk mund të lejoj të më drejtojnë mua ish sigurimësat e shtetit. Kush janë ish sigurimësat e shtetit në PD? Po ka plot tash po nuk do hyjmë emra. Po jo, edhe ti them un ka të akuzuar që nuk shkojnë pastrojnë figurën e vet. Ja po ti them un dy për shembull, 2 3 4. Ilustracioni me fjalë brenda PD-s ka qenë nga kërkesat e tua kryesore. Jo, e futëm statut në 2018-ën. E detyrum ta fusin statut. Po. Asnjë nuk e ka verifikuar figurën. E kanë detyrim statutor, pra e shkelin statutin. Dhe ti mendon që ka antar të sigurimit të shtetit që po patjetër u akuzu. Po ja u akuzu publikisht Genc Rulli. Dhe i doli i dokument. U akuzu publikisht, është akuzu me pseudonim, është akuzu me i dokument, kjo që ishte nën kryetari i Partisë Demokratike, Edmond Spahu, është akuzu Tritan Sheu. Unë mund të, tashi me garanci që këto janë, por në momentin që ti ke një akuzë publike, për shkova merra dokumentit ujore se kam, mos shpifni për mu. Këto rrinë, ne eshtin. Po fakti që eshin nda akuzave tila publike, do të thotë që fillojnë edhe bëhet e besueshme kjo, që këto pas kanë qenë. Po jo vetëm kjo, po janë edhe shumë tjerë. Çfarë do të shkojmë drejt përmbylljes? Pra te kjo pjesë, është detyrimi këtyre njerëzve të shkojnë të paraqiten te institucioni përkatës, të marrin dëshminë që këto janë figura të pastra dhe të vazhdojnë të kryejnë detyrimin e tyre statutor, kaq. Është edhe pjesa tjetër pastaj e vettingut. Që pjesa tjetër e vettingut po ti futesh, këto nuk justifikojnë dot vetëm shtëpijat e veta. Disa i kanë shtëpijat këto ajo. Kam ka 5-6 mijë euro shtëpia, më futë edhe mobilimin. Ti kap vettingu shtëpitë të dashnorëve? Makina? Po çfarë s'kan këto? Po çfarë? Po të futesh këtyre si kanë se dashnorët s'kan nuk i çojnë, këto se kanë frikë. Jo, kanë frikë ti çojnë deri atje. Se ju marrin dhe s'ja u kthejnë mo. Po këto ka forma sa të dush. Të shteteve tjera si kanë operu. Po këto i kanë emër vetëm se kanë qenë budallë. I pse në lezja? Mjafton me ato që kanë deklaruar emrat vet, këto gjithë ja u ndërpret karrierën politike, nëse ke ti dëshirën për të vendosur rregulla loje. Shumë shkurt lutem. Po. Çfarë nën kupton për ty rikthimi i Josefina Topalli dhe Rudina Hajdari? Shi Rudina, unë domun nuk kam dëshirë të flas për Rudinën për shkak sepse është vajza e Hajdarit. Edhe ruaj konsiderata për një erisje e Hajdarit që ka qenë rebel. Ka qenë rebel dhe ka kundërshtuar vazhdimisht. Nuk ka qenë po e amniston. Apo e përdor Rudina këtë kartë? Po e kesh përdor. Po e kesh përdor. Po e kesh përdor sepse të ndërmarrësh aksion politik me nismën thurja, një parti e majtë del kandidon atje, domthonë ka lë oscilacione, nuk tregon stabilitet që ndryshmëri politike. Dhe fakti që s'ka pas që ndryshmëri politike, unë bot qefi që është fut prapë. Edhe Josefina është fut kështu ex officio me nën statutor, po edhe rikthimi i Josefinës të jetë antare Këshillit Kombëtar nuk kanë gjë të keqe. Mparim, është gabim ajo dalja e një parti, unë ja kam thënë Josefinës që në momentin që e mori nismën, që dalja me një parti të re, 6 muaj para zgjedhjeve, është gabim, në anë teorike është gabim. E mori iniciativën, i kam thënë që do dështoj. Më ka pa me mosbesim, i kam thënë, po sepse nuk mund ndërtosh një parti politike, që të ketë rezultat, me një nisëm individuale me ca njerëz, dhe të kesh rezultat për 7-8 muaj, në kohë pandemije. Domthonë unë kam kritiku, po pse Josefina është rikthyer, ti jeta antare e Këshillit Kombëtar është njëri me përvojë, e cila normalisht përvoja e vet, po edhe shumë tjerëve. Po ka shumë njerëz me përvojë që duhet të jenë Këshill Kombëtar për shkak sepse përbëjnë garanci për përvojën e tyre. E ke parasysh se në momente të caktuara përvoja vlen shumë. Dhe në këtë aspekt e shohun, jo në aspektin e ridrejtimit PD-s ose sepse e kanë mbyllë ciklin e karrierës tyre politike për të qenë lider më të Partisë Demokratike. I fundit që e po e provon është Sali Berisha dhe fakti që mjedisi nuk prodhon dot lidra të ri, e tregon edhe faktin që ky sistem është sistem gjithë i kontrolluar që nuk lejon njerëzit e ri të kenë të ndërtojnë sistemin e vle të ndërtojnë karrierën e tyre individuale. Ipsen, do doja para se ta mbyllim bisedën time një fjali që do t'ja drejtoje Sali Berishës. Maj premtime, domana shumë maj premtime të burrit, domani rri fjalëve të veta kaq. Unë për shembull
së mund ta imagjinoja kur që sa Liberisha do e thente mrena 4-5 muajve, 3 muajve, 4 muajve, do thete këtë premtim kaq të rëndësishëm, premtimin e garës, jo primarëve të mirë filta si në Amerikë, por një garë me debat. Le kohën, sepse vetë ke pas kohë sa të dush, për shembull, në rastin konkret e kam për kullurin. Unë me kullurin kam, nuk është se kam pas njohë edhe shoqni, por na ka bashku rruga e udhëtimit 5 vjeçar, si mund të bashkoj rruga me ju që kemi pas pak a shumë. Po atë me atëm ka bashku rruga në brenda Partisë Demokratike. Ai ka kandiduar, unë jam detyruar ta mbështes kullurin. Për shkak të rrugëtimit, se unë nuk kam rrugëtimin e përbashkët me Sali Berishën, kam një rrugëtim shumë të shkurtër, 8 mujor me kullurin kam 5 vjet. Si mund të mbështesh unë Berishën para kullurit, supozoj? Po do që doja moralisht unë. Se do më thoshte kullurin me muke 5 vjet til që lufton krah. Si u bënë me këtë? Dhe ka, do kishte drejtën morale për të ma thënë. Pra, unë, jo se pretendoj që kulluri, edhe pse do t'i jap 40 ditë kohë, do t'a mund Sali Berishën. Po, kulluri do t'i jep e koha mjaftushme, si që kërkojnë regullat, do arritë të ndërtonte atë aksionin e vetë politikë. Dhe do arritë të kishte një përballje me dinjitoze me Sali Berishën. Dhe kjo do quhej një garë pak a shumë e pranushme. Ku do rrenin pikpamjet e veta, sepse edhe kulluri do i vinte dhe do i vinte përball alternativa Sali Berishës. Po në qofë se Sali Berisha do të futë dhe të fitoj vetëm, është garë pa alternativë më burë. Është vazhdimësi teorike asaj që ka ndodhë. Pra unë në themel procesin e quaj shumë të rëndësishëm, sepse procesi është ai që jep një dimension tjetër të bërit politikë. Fjala ju e fundit për Berishën ishte mbaj premtimin. Mbaj premtimin, kaq. Mbaj premtimin ishte mesazhi i... I pse në lezit falenderoj shumë që ishe dhe në ndërove me këtë biset këndshme, cila mua më knaqe shumë, edhe shpresoj që të ka qenë e tilë dhe ka qenë e tilë edhe për të leshikuesit, mbaj premtimin është mesazhi i pse në lezit për njërin nga njerëzit më të rëndësishëm Partisë Demokratike. Premtimi, fjala, burnia, besa, janë kode që e kanë shoqëruar vazhdimisht këtë popull me gjitha të mirat dhe problemet që ne kemi patur, këto janë kode, norma dhe vlera që e kanë shoqëruar vazhdimisht historinë e këtij populli. Premtimi im është që do të vazhdojmë ta ndjekim situatën këtu në vend, në rajon dhe në botë ashtu siç e kemi bërë, po na dha Zoti jetë dhe shëndet. Miu ta kofshim ditën e premte në orën 20 live këtu në Pulse 7. Me një tjetër të ftuar interesant për një tjetër temë interesante që ju shqetëson ju gjithë, na shqetëson edhe ne. Edhe një herë faleminderit Ibsen. Falenderoj unë. Dhe shpresoj të të shihemi prapë edhe në herë të tjera. Ju uroj suksese në çdo gjë. Që mësova vendin e kam edhe më kollaj po. Në çdo vend, në çdo hap dhe angazhim tuaj në politikë. Falenderoj. Edhe ju të nderuar teleshikues, faleminderit që keni qëndruar me ne. Faleminderit për prezencën tuaj me komente, me konsideratat, me edhe me respektin që keni shprehur për të ftuarin Zotin Elezi, unë ju falenderoj që ndatë të shtrejtën kohën tuaj me ne dhe mirë të kofshim sonte natën e mirë.